Orës. Ata e meritojnë që të kenë përfaqësimin e tyre në parlament. Si përfundim, edhe pse këto janë tre elementët kyç që ka opozita në parlament, dhe do kemi një mbështetje të gjerë në grupet parlamentare të opozitës, ne do vijojmë që të përçajmë të gjithë Shqipërinë. Ne do vijojmë që grupi demokrat të shkojë përpara dhe të vizitojë çdo qytet dhe fshat për t'i treguar platformën e tyre dhe për t'i ofruar alternativën e drejtë demokrate për Shqipërinë.